Mevlani i mashtroi të gjithë, është i martuar në Gjermani. Për të gjithë konkurentët e emisionit janë diskutuar edhe lidhje jashtë programit, prej disa kanë qënë edhe të vërteta e disa të tjerë i kanë mohuar, që në fillim edhe Mevlani është përfolur se është i martuar dhe në fakt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kjo është e vërtet. Burime të afërta zbulojnë se Mevlani në të vërtet është i martuar në Gjermani me një shtetase gjermane për letra, por jo me dashuri. E pra nëse është kështu, këtë e di edhe Lediana, kështu që nuk është ndonjë problem për ta. Thank you.